Faleminderit shumë partnerëve tan, tani pa humbur kohë, e ftojmë personazhin e mirë njohur, ish, futbollisti i parë shqiptar që ka luajtur me kombëtaren e Zvicrës. Ish, shqiptari i parë që na ka dhënë emocione, që na ka bërë të ndihemi krenar, që e kemi duar trokitur dhe kemi qenë gjithmonë krenar, sepse gjërat e para asnjëherë nuk harrohen. Kështu që sonte në Fallship Show kemi edhe një herë ish lojtarin e parë që ka luajtur pozicionin sulmues në skuadrën kombëtare zvicrane. E ftojmë pa humbur kohë me Duart Rokitën dhe Big Up Milaim Rama. Herë Rama, herëcik vilkomen, mirë se erdhen Fallship Show, Milaim Rama. Mirë se ju gjeta Alten, falënderit shumë juve, falënderit emisionit juve, të shiku shumë si këtu në diaspora dhe në Kosovë, falënderit gjithve edhe njerit edhe juve edhe televizionit suksese. Falënderit shumë edhe ty për kohën që ke gjetur dhe jesot i pranishëm Fallship Show dhe realisht hera parë që jenë Fallship Show, a na ke përcjellë në herë? Sigurisht që po, kam përcjellë emisionin jo ndoshta gjdo weekend, po emisioni juve, si them, jo nuk jam vetëm i vetëmi, po janë të shumë që është kashik u shmeri t'ja zakon shumë, edhe kështu turoj se është një emision që ka vite, tashti nuk e di se sa vite vetëm ka bërë. 6 vite i kemi bërë, i mi bërë 6 vjetës. 6 vite edhe kështu turoj që edhe 600 tjera. Falenderit Zotit Rujt, shumë falenderit për ideje. Falenderit dhe juve. I do shumë Milaim, realisht, asi gjonë botë nuk kam. Kam emrin tëndë, mbi emrin tëndë. Mjafton. Edhe mjafton. Ne do flasim sot paka shumë për sportin, për futbolin, për jetën tënde, për jetën në Zvicër, jetën në Kosovë, gjithandej dhe jemi gjithçka spontan. Pra nëse në një pyetje na hik, mos u lumt. Se ka shumë shikues që të ndjekin tash momentalisht te Milaim dhe momentalisht aty ju bën një pyetje në mend, thonë, po bëja këtë pyetje, ndoshta unë harroj, ma fusin i çame, po s'ka problem. Për i çame s'ka problem. Si ve i kalojmë edhe ato. I kalojmë edhe ato çame, s'ka problem me pjesë. Milaim, sa po të mungon futbolli? Altin, që atë mu futbolin nuk më mungon, më mungon sigurisht ajo pjesa e profesionizmit që kam qenë për para, po tashim bitë gjitha jom aktiv edhe mundohem që sidomos me djenë moshat e ri që atë mundësi që e kem gjdo dileve, atë që une kam që paka shumë t'jo jap dhembe rrugës që ndoshta njëri ose tjetër për tyre që t'kallon ose atë ëndrën që e ka në fime ri t'a boj realitet. Bukur, pra dhe më thonë, ti e ke një aktivitet futbolit që trajnon gjdo javë? Absolutisht, gjdo javë dhe sigurisht edhe ditëve tjera jëm pak aftiv, se për ndryshe u dheqim edhe një agentur të menajmejtën lojtarve, edhe mundohem që në tregun shit lojtarve shit edhe aty ndal galal. A mos ka nëjë surpriz, Milaim, me nëndzirë në yllë tjetër tri shqiptar? Ndëgjo, altin, ka yje jashtëzakonisht shumë, ka djerë mosha shumë të talentuar, po si do që tjetë është një rrugë gjatë, është një sakrificë, edhe unë si Milaim e di e vetë se qa kam vujtë ose qa kam kaluë në ato kora, si thojmë, ke qenë ka pas koku, ke qenë ndoshta në një anije dhe ka pas era, ka pas dalgë, jënë konë gjitha. Edhe kështu për gjdo njonin, për gjdo talent, është punë, është angazhim, duhet disipline jashtëzakonshme. Nuk është vetëm talenti, si thojmë, ka talent edhe tash do bëhet një profesionist. Ne përshkruaj pak emocionet e para kur ke marrë ftesën për qenë pjesë e skuadrës ekipit nacional të Zvicrës, Milaim. Kanë qenë emocionet pa përshkruar, domethënë është fillimi edhe në atë kohë kur ti je ftuar për qenë pjesë e asaj skuadre. Si ka qenë për ty ajo? Altin, ka qenë viti 2003 ku po të kthehem pak mbrapa, sigurisht janë vite që unë kam marrë ndoshta moshën 17 vjeçare në Zvicër, ku ta them atë sinqerisht futbolin e madhë nuk e kam luajt në Kosovë. Unë e kam luajt futbol, them futbol të rrugës, futbol të shkollës, futbol të livadëve që i kemi pas, futbol ndoshta them edhe sakakeve.
Ku ka pas muren të majtë, muren djatë. Dhe moshën 17 veçarët, ja. Do të derin atë moshë ku une vetëm kam emigrue në Zvicër në 93-ën. Shkaku i emigrimit ishte sigurisht ishte edhe baba që ka qenë prej viteve 79-ën në Zvicër. Mm-hmm. Edhe na u mundësua do të në vitet 93-a që une me nonën, me dy vëllezër dhe motër që të vim në Zvicër. Edhe ajo rrugë kur erdha unë në Zvicër, kur i pash ato terene gjelbra, do të thotë ishte diçka 360 gradë ndryshim. Absolutisht. Kishte po, mangardhiçe edhe livadë me lut futboll, po kishte fusha. Jo, kishte terene që thosha kur do të mbi një ditë që në çkeli atë. Ashtu ë, e ke menduti, kur do të vini? Absolutisht, kur do të më jepet mundësia që në atë. Si ka mundësi tani? Dhe në moshën 17 vjeçarit nuk ke qenë ndonjë ekip për shemb për të trajnuar, për të luajtur? Ti ja gjenis nga 17-ja, tamam se vitjeve për futbol. Ta them edhe këtë do të thotë fshati jon aty nga vi, unë vi prej fshatit Zhitinj, komuna Vitinjes. Mm-hmm. Në ato korat, vitet 90-ta do të thotë okupimi serb, vetëm na largoi prej gjitha gjërave që kishte të bëj me jetën, me sportin, me punën, me gjitha. Angazhimet e suksesshme ju ka... Edhe kështu, si cila komun ka pas mundësien që dëboj diçka, edhe ne komuna Vitinjes filloi do të thotë ta bëj atë ligën komunale të futbollit vogël. Mm-hmm. Edhe fshati jon se kishmi lojtar të mirë në fshat, edhe kështu edhe klubi jon në atë kohë Beslidhja, fshati Zhitinj, është formuar prej dy profesorëve shumë edhe organizatorëve të tjerë, edhe isha njëri prej matrive. Edhe jam shumë falenderuz duhet i cek edhe profesorët si profesorën Enver Halili, Zhitinjes edhe i Bushbeqiri, do thotë këta dy kanë qenë ndoshta pak a shumë atë kohë në refysit e mi, mm-hmm. ku mi kanë dhonë ato hapat e parë, edhe unë isha i moshës tre, unë mundojsha që t'japat maksimumin tim, vetëm servitje, do thotë ishe knatësi, t'jesh në mesin e atyneve, profesorave edhe të djelmoshave pak ma dvjetër që ishin. Edhe kështu dal ka dal, unë punojsha me ta, edhe erdhi momenti ku unë e lash Kosovën, edhe në Zvicër, mu desh të mbjetohem. Si ishte fillimi jot në Zvicër, Milen? Ja zakonisht i fështirë për çdo njërin. Qfar si... aspekt i fështirë? Po i fështirë se kalove në një shtet tjetër, mm-hmm. mungoj këtë gjua, do të thotë ne kemi ardhur në kantonit e Bernit në Interlaken ku kemi jetuar një kohë mm-hmm. gjatë, ku prindja dhe aty është pensionuar. Edhe do të thotë po gradualisht dal ka dal, edhe pse ne ishmi të ri, po në atë kohë ka pas edhe gurbeqarë të tjerë, prind që ofruan familjet e veta, edhe kështu ne në atë kohë ndoshta mundësinë më të ose kohën kalojshmi në terrene sportive, ndoshta të gjelbër ose në fushat e kuqe, tepive të kuqe, edhe kështu dal ka dal më dha mundësia që në vitin 94 të kaloj në klubin të FC Interlakës, po në rangun më të ulët do thot Liga e 5. Ligën 5, Interlaken. Në Interlaken. Aty filloi jeta jote e futbollit dhe karrierës tonë. Absolutisht. Aty filloi edhe me një kohë jashtëzakonisht shumë të shkurtër, altin 94-97 unë u bëra një lojtar i ligës 2 zvicrane, do të kalova prej Interlakës në FC Tun. Po, do të thotë edhe pse nuk e ke ditur gjuhën, domethënë, ka qenë një sakrificë për ty, domethënë. Po, absolutisht, po ne në vitet 94 filluam edhe një shkollë integruese, mm-hmm. do të thotë gjuhës integruese që në atë kohë ishte mundësia jonë edhe gradualisht dal ka dal ne filluam edhe ti kap me ato shkronjat, ato edhe mësuam deri diku gjuhën, ishin kontakte tani, do të thotë që ta mundsojshin edhe ta japshin një far lehtësie. Edhe kështu filluam ta kuptojmë gjuhën, ta shprehim gjuhën. Edhe si thojmë, sporti është një nuk do shumë gjuhë, nuk do shumë folur. Në terren sigurisht që jo. Po ajo ishte që mi hapi të dyert, edhe unë jam shumë falënderues për gjithë ata. Bravo, shumë bukur. Nga FC Tun pastaj vjen kërkesa për Ka qenë një histori, për sëri një historinë vete. Vitet 97-ta unë kalova vetëm ligën e dytë zvicrane, ku për mu prej një do të kategorijës dytë ishën dikun tri liga që unë vetëm i kalova. Edhe ishte një ndryshim jashtëzakonisht i madh. Por shkak ndoshta mua se munguan ato vitet e para të fillimit një futbolisti të ri të moshës së re që i kalon sot, do të thotë i kalon gjitha kategoritë. Ndoshta fillon me 8 vjet edhe me deri në U18, U21, unë ato nuk i kam pas, do të thotë si thojnë ato fineset. Mua më mungonin, po unë isha aq punëtor edhe
shtabi, do të t'i FC Tunit, treneri, kishkim besim në mua se sigurisht ai pake diçka nga unë, që unë një dit do të shkelqej edhe do të zbërthej. Edhe kështu, ato asnjëherë nuk kanë qenë të padurushëm, do të mua më kanë dhonë gjithmonë mundësien, edhe unë si tem, jem shumë falenderus ndaj klubin, ndaj njerëzve që kam punu aty, edhe ma në fund, do të vit pas viti, trener pas treneri, në vitin 2003 do të mora dhe ftesën që të luaj për kombëtarën e Zvicrës. Edhe ajo ftesa e parë që ka arritë në mua ishte do të loja kundër Shqipërisë në Gjenevë, ku diçka, si thoj, me emocione për plot që ndoshta kthehemi pak të mbrapa, është e papërshkrueshme. E papërshkrueshme. Të gjendesh me një stadion në Gjenevë para rreth 20 mbi 20.000 spektatorë, vetëm shqiptar. Edhe një pjesë e vogël ndoshta që ka qenë zvicrane. Edhe aty ishte diçka, si them, që mua më kanë lënë emocione të mira, të bukura, sidomos kur është kënuar dhe himni kombëtar, se gjithmonë kur jemi në vendes musafir do të thotë kanë të drejtën. Si thom, të gjithë edhe flokët më të qethën. A unë isha vetëm në atë pjesën zvicrane. Ti ishe në pjesën zvicrane? Pa. Pra nuk t'u lejon të me këndu hymnin? Jo që nuk i lejon të, ndoshta në mbretësi, në mbretësi, në sigurisht e këndojmë, po nuk ishka ajo pjesa, po si them, ishte diçka që unë emocionova shumë, po si dhe që tjetë, unë kam bo një rukëtim, edhe si them, jam shumë falenderus. Sa me sa përfundoj e ndeshje, mi them? Fituam 3-2. Fituam 3-2, edhe pse sigurisht që neve na nevojë ke fitora, do thot edhe ai kampionat, ato kualifikime 2003-2004, edhe në 2004 vetëm Zvica shkum në Portugali. Bravo. Në ato kohë, Milejm, ka qenë pak kjo pjesa e shqiptarëve, uslanderove në Zvicër. Ti personalisht nuk ke ndjerë ndonjë racizëm ose diskriminim për të kaluar nga Liga 5, 4, 3, 2, pra të më thonë ke pas supportin e miqve tanë zvicran. Absolutisht, Altin. Se më duket këtu ndryshojmë në shqiptarët me zvicrant. Pra në qofë se ne zvicrant të shofin një njëri të sukseshëm, ta shkojnë ja pindorën dhe ndimojnë për të kaluar më tepër. Kurse shqiptarje ka më duket kundërten. Ndëgjone mund nga vetja të foli vetëm për vetëm, po e shofë me do tëtë në vitet e fundit ka ndryshue sigurisht ndoshta dhe mentalitetit zvicran. Po ti e ceke që një fillim, do tëtë hapja e asaj dere të madhe që mbas me e kaluan edhe shumë djelmosha shqiptarë. Në kombëtare, deri kur i kemi pas edhe 7 shqiptarë në mbrena, të gjitha trojeve shqiptare, për vetëm ndoshta nga Shqipëria nuk kemi pas, po kemi pas Preshev, Kosovë, Ilirid, edhe pjesës Maqedonisë, do thotë kemi kalue, mbas meje, edhe kështu do thotë Zvicra mendoj, është mendimi imi, mendoj që në qovë se ke talent edhe je, si thojmi, por kombëtare ose në një profesion tjetër këto nuk ta ndalojnë. Nuk ta ndalojnë. Vetëm mundohen edhe ndoshta edhe të japin edhe shtytje. Edhe unë këtë kam pasë të vini shqiptar në ato kohë vitet 90-ta, atë si e cek edhe ti do të vitet 90-ta ka pasë kemi kalue në gjitha dallgët këtu pani. Kemi pasë një pjesë ku baballarët tanë janë vlerësuar për punën e tyre. Kemi pas një pjesë ku lufta na bëri që ne ta lëmë Kosovën edhe djelmoshat jashtëzakonisht të ri kanë ardhur në gurbet si azilant pa prind, pa dikon të vetin edhe nuk e ka pas të letë edhe ai. Mm-hmm. Edhe kështu ndoshta kanë lidh problemet ku ndoshta nuk kanë mund të menaxhojt, po mbasanej me atë fillimin që ne të që u këqëm, ndoshta si fillim në sport, mbasane në gastronomi, ndoshta në profesionet tjera të mjekësies, të arkitekturës, e gjitha me radha dhe kështu i kemi të regue, Zvicës që me dëvërtet popli shqiptari, gjitha trojave po flasë, ka vlera. Ka vlera. Ka edhe këta vete kanë kuptuar, më duket, dhe prandaj kanë ndryshuar edhe mentaliteti tyre. Absolutisht e kanë kundrejt nesh. E kanë kuptuar, ka momente që ndoshta neve na duket që nuk është ata që këta si thojmë që na
nonën negative na shohin, po unë mendoj që pjesërisht një përqindje e madhe është që këta na shohin nonën shumë pozitive se jemi një popull që japim shumë këtu në Zvicër, si komunitet shqiptar japim shumë. Absolutisht, kjo është shumë e vërtetë që po thua. Shqiptari i parë dhe i vetëm në ekipin nacional të Zvicrës. Si u pritën nga kolegët tuaj, nga lojtarët tjerë? Kush ka qenë në atë kohë? A u pritën ngrohtë, a të pritën të respektuën? Absolutisht, Altin, të kthejmë ndoshta te momenti i parë ku selektori ishte i ndjeri Kobi Kun, kur kemi pas një mbrëmje mbas lojës, kur ai shpreh gatishmërinë që mund të më ftojë. Do të thotë në qofë se, si çdo futbolist, në qofë se rezultatet edhe, do të thotë edhe golat i jonë, atëherë unë doftohem shumë shpejt në kombëtare. Edhe kështu, si tha, pas asaj, mora ftesën, ishte diçka e jashtëzakonshme, një ndoshta, kam edhe një titull mund të kthejem, kam pasek me një medium, synimi im është, në qofë se gaboj, synimi është fanela kuqeze, ondra, ose ondra ime është fanela kuqeze, synimi repsacioni Zvicrës. Do të di kam pas të dyat, po, edhe mu plëcue, do të të qamull që dveshi, unë si shqiptari par fanelen e Zvicrës. Bukur, të plëcua kjo, por Andra nuk të plëcua, se Andra jo të ka qenë kuqezi, apo jo? Absolutisht, Andra nuk është plëcua, po... Synimi vetëm të plëcuat. Sigurisht që po, do të të ishte një synim që une ja dhash vetës që në qofë se tregoj rezultatet të mira, atëherë nuk do të shkon shumë gjatë unë dëfto. Atëherë, për të realizuar dhe ndra jote, si shteti për të veshur fanelën kuqezi, a pati reagime prej Federatës Shqiptare, a ka patur kërkesa, a ka patur mbështetje, a ka patur përgëzime, a ka patur ftesë paktën për... Altin, jo, ftesë nuk ka pasur dhe kontakte, sidomos do të thotë si Federata e Futbollit Zvicrës me mua gjatë asaj kohë, ka pas një telefonat që nuk mund ta nënvlerësoj prej ish sekretarit me duket Federatës Shqiptare Suleman Starova në atë kohë, vite po flasmi vite 2002 ndoshta. Ka qenë fundi vitit 2002 kur vetëm unë kam pas vendos që të kam pas dhonë si thojnë. Ajo telefonat ka qenë për ftesë apo si ka qenë? Jo, ka qenë vetëm në telefonat, se si është Milaimi, a është në gjendje ti plotësoj dokumentacionin edhe ta plasoj në Shqipëri. Vetëm ishte pjesa tjetër që unë do të ishte në përfundim dokumentacioni im në Zvicër, që unë ta fitoj në shtetësinë zvicrane, edhe kështu do të me atë telefonat është mbyllë. Unë kam vazhdu rrugën në repsacion Zvicës, Shqipëria ka pasë rrugën e vetë, edhe si thojmë, edhe unë jam krenar për ato të arritur e Shqipëries, po si të qetë kam betë diçka në zemër, në shpirt, po mbi gjitha mund të cek edhe këtë që shtashtë Altin, Alketa vajza ime, është 19 vjeqare vetëm ajo vesh fanelin e kombëtarës Kosovës. Të femrave. No, edhe do tëtë përseri është një andër është plotësue, vetëm që Alketa tash nuk është në kombëtarën shqiptare, po në të Kosovës. Pa rëndësi ka ajo. Ne jemi një dhe një lojë jemi shqiptarë. Si e Kosovës, si e Shqipëris, një sojërse. Milaim, rënditja lojtarëve pastaj ka qenë Berhami, më duket, kush ka... Po, mbas meje ka qenë Valoni, tani ka ardhur Blerimi, ndoshta Graniti, Gjerdani, Alberti. Jo, nuk kam qenë në mbrana. Altin, historia jeme është, do të thotë, ka qenë pak e shkurt. E shkurtër. Ka qenë pak e shkurt. Unë i kam 7 lojë në repsacionin e kombëtarëve të Zvicrës. Si them, ftesat e para ka qenë 2003, unë kam pas edhe lojën e parë miqësore kundër Francës në Gjenevë 2003. Pas asaj kemi pas një kualifikim ku ne vetëm fituam të drejtën që të shkojmë në kampionatin evropian 2004 në Portugali. Edhe këtë do thot edhe arrita. Do thot me lojrat mia, me golat që i shënova të klubi FC Tunit. Edhe kështu Kobi Kun nuk mundi të me ikë mua që të me leje në shpi. Edhe pas asaj prej gjitha do thot ka pas një, si thojmë,
në pak në televizion, pak gazeta blek, meriton se meriton, po në isha njëri prej ndoshta sulmuesve më të mirë në Zvicër, edhe kështu kë bikun vendosi që të ketë në 23-shën. Po, edhe unë shkuam në Portugali 2004 edhe u bëra përsëri u aktivizova në lojën e fundit kundër Francës, edhe përsëri kam mbet në histori, do të thotë edhe në një kampionat evropian kam qenë shqiptari I parë që kam disa minuta. edhe për këtë jam krenar, mund të cek jam krenar edhe për gjithë kombin shqiptar, me të vërtet prej se kur kam qenë mbrana, kam pas mbështetje, sidomos ne e shofëm edhe tash mba so viteve, kur t'lu në Zvicra, kur I kem shqiptarët, të vje se gjithë popli, gjithë kombi shqiptar është për Zvicra. Edhe kështu në atë kohë, unë ndihem krenar edhe jam shumë falenderus për gjithë popli në shqiptar, ata që e kanë ndosh futbolin, sportin edhe kanë pas një mbështetje, si them një korajo që unë kam vesh një fernel të komtarës huj. Çfarë mendimi ke sot për futbollin e Zvicrës? Për lojtarët shqiptarë që luajnë me Zvicrën. Gjakën, Shaqirin, momentalisht Gjaka Shaqiri janë, apo jo? Kemi edhe Ardonin prej Luceni. Ah, edhe Ardoni, po, Jashari. Jashari, po. Jënë të tretë mbrena. Si them, është përsëri një ndjesi e mirë, e pëlqyeshme që jënë në mbrenësi. Gradualisht që amull kemi ma pak tashti arsyet pse janë ose nuk jemi ndoshta atë që Zvicra mendon ose vetëm është si thojmë Zvicra po I plotëson thuja se gatë tri komtare do të thotë kemi lojtarë shqiptarë që imbrojnë gjyrat e komtarës shqiptare Kemi lojtarë që po imbrojnë gjyrat e kombëtarës Kosovës, Maqedonisë e gjithandej. Edhe kështu ndoshta njëri tjetri mendon që tashti ka orë momentin ndoshta që të kthehem aty ku prindet e kanë zanafilën ose si them trungun nga kanar. Bilem, bëj një pyetje rreth simbolit tonë kombëtar që shpeshherë Në raste triumfi ose në raste gëzimi, bëhet Shqiponia. Ty s'ka rastis në njerë në shambu bosë, s'ka qenë trend në atë kohë? Jo, altin, ndoshta nuk ka qenë kjo. S'ka dala jo, në atë kohë, s'ka qenë fix në trend. Po, unë e thëmë shpesh, gola që I kam shënu, unë I kam hapur kratë. I ke hapur kratë si Shqiponia. Po, absolutisht. Po, në mendje, ndoshta asë njerë nuk ka qenë që duhet provokohet ose diqka, më kupton. Okay. Edhe simboli jonë, komtar, altin, unë me besoj edhe shprejem se nuk duhet të apengoj asë kanë. Është një simbol që na të regonë se nga vim. Edhe... Tani, shumë mirë dolen tem, I dashur Milaim, se simboli jonë po na e pengon armisht tanë. Kurse kjo gjesti tjetër që bërë një gjaka, për sëri po na e pengon. Nuk e dim se qëfar gjesti du të me bombës me pengu armisht tanë. Altin, tem, po kyqëm 2018-ën, gjesti granitit, Gjerdonit edhe I futbolisteve tjerë, aty edhe I Stefan Lichtsteiner në atë kohë. U kritikuan shumë, po për sëri unë thomë, është, si thojmë, ndoshta është ndjenjë instinkt edhe momente. Unë nuk besoj që ka diçka të pregaditur atë që duhet ndodhë. Ato janë momente ku edhe ndodhen. Edhe kështu në vitet 2018, po ka 2018 ka qenë edhe aja tjetra maheret në Serbi, kombëtarja shqiptare në Beograd. Po. Do të thotë ku të gjithë aty në mbrenësi e mbrojtën flamurin autokton. Edhe në basane erdhe 2018. Edhe kështu unë mendoj që sido që tjetë si thove ti dashakeç të ose armiç të mundohen gjithse si ato vlera që I kemë si popull shqiptar mos të shfaqen. Si ka mundësi? Po, jemi të urrëjë. Se kemi ka shumë urrejtje, Milaim? Se tani, realisht, kemi urrejtje prej gjithande. Në Zvicër kemi, në Itali kemi, në Gjermani kemi, në Greqi kemi, në atje kemi. Pra, gjithmonë kemi një loj I gjelozie, një loj I nati, një loj racizmi. Pra, shfaqet ndaj nesh. Nga se vjen kjo? Altin, ndoshta mund temi, okej, prej shtetit serb është mirëpritur. Prej armikut është mirëpritur. Nuk e përmenda farë atë, se atë e dim që e kemi.
Po këtu në Zvicër ndoshta mund të them që ne si komunitet shqiptar që jemi me jashtëzakonisht shumë. Mendoj që jemi të bë pak. Jemi të bë pak? Jemi të bë pak në ato momente kur kemi ndoshta një kritik prej mediumeve ku neve na shfaqin ona negative. Do të thotë aty ndoshta është që nuk ne... dalim ne për ta zbërthyr ata negative që ta Absolutisht edhe ti t'ja bëjmë me dije se hej, ne jemi këta, ju nuk mundi neve... Propagandat janë më të fuqishme kundër prishës i margjit tonë. Absolutisht. Dhe ne nuk ngrihemi të bëjmë avokat vetës për ta mbrojtur vetën edhe ta dëshmojmë që nuk është ajo, po është kjo. Mendoj që nuk e kemi ne një organizim si komunitet, do të të zbashkë, edhe pse gradualisht kam filluë, do të të... shoqata apo si ti quajm turistave të jenë së bashku edhe tash këto kohën e fundit edhe ata reagojnë do të thotë përmes një shkrimi si në federat, si në media edhe zbutet. Po unë mendoj që në stadionet ku janë shqiptarët mbrana nuk guxon të ndalohet edhe flamuri jon kombëtar. Besoj si çdo flamur tjetër që e ka vendin duhet ta ketë edhe joni të jetë mbrenzi. Milajm, gjatë kohës që ke luajtur për skuadrën e Zvicrës dhe është luajtur ose është kënduar hymni i Zvicrës, e ke kënduar apo jo? Jo, nuk e kam kënduar. Asnjëherë. Arsyeja? Arsyeja nuk e di, nuk kam arsye. Nuk kam arsye, ndoshta është ato që... Sive, ta këndojsh hymnin duhet të ketë emocione, duhet ta dish se në mbrenësi. Edhe kështu unë mendoj, pa marrë parasysh respekt për hymnin e Zvicrës, po nuk e di, nuk më ka shku asnjëherë që ta këndoj. Okej. Okay. Çfarë mendimi ke tash se ti se ke kënduar? Unë jo. Unë i shoh disa lojtarë të Zvicrës, për shembull, se unë nuk e quaj shumë tragjike, me të thënë drejtën. Absolutisht. Unë për vete jam shumë liberal prej natyrë dhe unë dua çdo njeri të mirë dhe çdo shtet të mirë dhe çdo mik të mirë që pa marr parasysh, në fund fundit ne jemi gjithë njerëz. Por unë e shoh për shembull kur luan skuadra e Zvicrës, del hymni kombëtar, nuk këndohet kënga hymnit zviceran. Realisht Po jap një mendim timin, në qofsha i gabuar, në qofsha i gabuar, kjo është mendimi imi individual edhe nuk ka... Sigurisht. Në fakt, nuk më duket e mirë ndoshta. Ose nuk pajtohem me këtë pjesë, kur ti e ngre flamurin e Zvicrës, kur ti e vesh flamurin e Zvicrës e ke në trup, kur ti luan për Zvicrën dhe kombëtarën zvicrane, kur ti paguesh nga një shtetë zvicran, dhe kur vjen puna, hymnin kombëtar nuk ja këndon, Këtë nuk e kuptoj fare dhe nuk e di arsyen pse dhe ku është e keqja kësaj për ta kënduar, sepse ti e ke flamurin të veshur, e ke në trup, e ke po e ngre lart, edhe kur vje puna për të kënduar për flamurin nuk e këndon, mua realisht më pengon edhe në Kosovë po ti ishte dikush i ardhur i huaj për të luajtur për Kosovën, edhe në Shqipërinë nëse dikush vjen e luan për Shqipërinë dhe vesh flamurin kuçi zi dhe hymni nuk ma këndon dhe paguhet për atë shteti, mbahet për atë shteti, e luan për atë flamur kuçi zi dhe për atë shtet, sakrifikon derë dhirës për atë shtet dhe kur vjen puna hymnin nuk e luan buzët, për mua realisht për mua nuk është etike, nuk është e mirë. Nuk e di. Shofsha i gabuar. Sigurisht që ti edhe ti e shpreh atë që ndjen. Edhe unë mendoj që nuk është Kur dallimi këndimit të hymnit? E ceke aty të lëvizjes buzëve. Mund t'i bojsh, po në qovë se nuk e ndenë mbrendësijat atë shpirtin, atë emocionin e flakt. Edhe unë mendoj që të hymni mund t'a këndosh, nuk e këndon, tashti si cilit duhet personalisht ta manë veti, se nuk besoj që duhet federatat e futbolit edhe të ven kusht. E këndon kë hymnin, je lojtar. Po ashtë edhe i lojë mos respekti? Apo jo? Sepse të mbash flamurin e ti në shpatla. Dhe gjo, tem mos respekti... Realisht, o mos mbaj edhe flamurin fare, pra, thuj vëj e kusht skuadrës, thuj unë nuk duhet të mbaj, duhet luj për ty, po flamurin së të mbaj, O të pak të në luja e buzit për respekt, apo jo nuk e di. Unë e këshu e konceptoj. Unë për vete, ne po këndojmë anglisht, po këndojmë franqisht, po këndojmë italisht, gjithë shysh po këndojmë. Ose ta mbyllim kështu. Unë e thëmë që ndoshta si futbolist, edhe kombëtarja, edhe shteti ku ti e prezanton ose e jep, në qofse në fushën e gjelbër, të jep maksimumin tonë. Se më thëmë, po ku të dalësh në fush, mund t'i losh edhe gjymtyrt.
Edhe ato duhet vlerësuar. E nuk duhet vetëm ato 1 minutë aty, edhe kështu unë mendoj që askush nuk e tha atë se nuk vlerësohet. Po, deshta vetëm ta lidhi. Si them, okay, nuk po këndohet hymni në njëri tjetër se kemi të shumtë. E morë vetëm si shembull e morë kombëtarën e Zvicrës. E morë kombëtarën e Zvicrës. Ka të tillë të shumë ngjyra. Po. Që kombëtarja e Zvicrës nuk mundet ndoshta vetë të jetë në gjitha vëmendjet çdo 2 vjet ose çdo 4 vjet. Pa komunitete tjera që janë këtu në Brëndësi, unë besoj që e ka vështirë. Edhe kështu, ata na kanë afrua ashtu se si na je. Ta shtu ndoshta mund vini gjenerat ku tjetri mund të ta këndonë mas nere. Definitiv, jo, absolutisht. Po, ne jemi, unë nuk e quaj diçka të keshë, se unë nuk e dytyroj askën ta këndoj, askush nuk është i dytyruar, po unë personalisht mu nuk do të pengon të ta këndonë të përderi sa në fund fundit kur fiton, ajë merr flamurin e huaj edhe nga jer shqiptar. Unë mendoj që ajo do të jetë nëse shamoll federata ose kombëtare helvetike don të ketë mesin e tyre dhe të afrojnë dokumentet e dushta të kënosh. Atëherë është diçka që mendoj që është të tepër. Po, Zvicën, po mora shem, po flas për në përgjithësi. Po, ka të shumë. Por në përgjithësi, unë po besoj që nëse ti identifikohesh me flamurin e një shteti, ke pasaportën atij shteti, jeton frymon në atë shtet, triumfon për atë shtet, derdhjes për atë shtet, edhe paguhesh nga ai shtet, ushqehesh nga ai shtet, edhe në fund dy në buzësh të një hyjni. Themi ushqehesh, shive, pjesa e tjetër që paguhesh është një pjesë, shembull, unë e them është krenari ta veshësh fanelën e kombëtarës. Tash ti për mua ka qenë me të vërtet kënaqësi edhe krenari që kam mujt ta veshë një kombëtare të huaj. Po ta veshësh drezën e shtetit tonë, është e jashtëzakonshme që nuk është, si, është e papërshtueshme me një fjalë. Edhe këtë, du me dalë që, ndoshta, si e ceka më herët, pjesa që do të vjenë, ndoshta fëmijët që po lindin këtu, ose mundën që të vazhdojnë, po ndoshta por neve ka qenë pak më e vështirë. A je për një skuadrë shqiptare, apo për dy skuadrë shqiptare? Është pytje, më të vërtet, si them, ndoshta ka pas momente ku kam menduar që me të vërtet duhet të jetë një kombëtare e fortë. E fortë. Si thojmë që të jemi ndoshta në evimente çdo 2 vjet apo çdo 6 vjet që të marrim pjesë. Po kjo tashti që na kanë e kemi pritun, Altin është ka qenë e pritme, do të thotë, ka qenë vite që ne kemi dash një pavarësi të Kosovës, edhe e kemi pritur që një ditë do të vjen, që edhe kombëtarja e Kosovës do të pranohet, edhe shqyrë për Zotit u dha mundësia, sidomos atyneve djemve, talentave që jonë në Kosovë, edhe kështu shemull, mund ta mbylli këtë Pytje tëndën, një e fort është shumë më e mirë se dy të mesme. Pra, je për një të fort. Për një të fort, sa dy mesatare. Ok, bukur, kështë e mirë. Ma thuj një fjali për futbolin. Si e përshkru në futbolin? Me një fjali. Shife, është knatësi. Dy fjali, është knatësi. është knatësi. është knatësi. Të jesh në profesionizëm, me të vërtet, është privilegj. Për shkak si them koha ditët, javët që je angazhuar lojrat kualifikuese, sidomos dalja në Evropë e ka edhe vendin e vet. Ma thuaj një fjali për Xherdan Shaqirin. Lojtari jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm. Po. Një fjalë për Granit Xhakën. Graniti ka rrit të na boj, si thojmë, sidomos edhe krenar, ai si një kapiten të Arsenalit, do të thotë, kalon edhe ai gjurmë. Kalon gjurmë. Pa. Ja, s'mundem me ikë pa Eduard Rokitje. Bilejmë, çfarë sporti do të pëlqente përveç futbolit, po ta ktheje kohën pas? Alden mund them do shta sporti i dytë që e kam dasht mas futbolit ose që ja kam kushtu pak edhe gjatë futbolit pak ndoshta ka qenë basketbolit që basketbolit. E kam dasht po. Okay. Që e kam dasht. Për që një lojtar i mirë dhe i suksesshëm, a du t'jesh i shpejt apo teknik i mirë?
Unë them që i shpejt. I shpejt. Po. Okay. Se ka qenë orma jeme, ndoshta aty mendoj. Po duhet jetë i shpejt, sidomos këto vitet e funit me të vërtetë se them teknika mund perfeksionohet. Se po të dalësh në fush ti do të kesh kontakte topit. Mjaftueshëm. Okay. Si ta përsosësh, po shpejtësia është pak e vështirë që ta si ta mbetë. Po. E atë që ta jep Zoti mendoj që është mirë ta ruash. E bukur. A mendon që një ditë Kosova me këtë skuadër që ka, me këtë kombëtare që ka, me këtë lojtar do jetë kampione europiane? Unë mendoj rastin e kemi humbur do të thotë kur ishmi atë lojën kualifikuese me Maqedoninë. Mm-hmm. Ka qenë rast shumë i mirë që ne ndoshta të kalojmë në një eveniment në një kampionat evropian. Po edhe unë kam shpresa jashtëzakonisht që një ditë edhe kombëtarja e Kosovës të jetë në një eveniment botror. Mi thuaj emrat e lojtarës të kombëtarës Kosovës që të bëjnë përshtypje që janë të mirë momentalisht. Po sigurisht kemi Amir Ramonin te Napoli, mm-hmm. Kemi Vedat Muriqin, mm-hmm. në Spanjë, mund të themi Arber Zaneli e mm-hmm. shumë të tjerë. Okej, okay, bukur shumë. Të Shqipërisë keni aty tre lojtarë që mund të kemi këtë djallin Chelsea, Mdul Pimendes. Po Armando Broja, kemi Elajt Hysaj, ja? Mm-hmm, Hysaj. Hysaj, po Strakosha, Berisha, Bukur. Ramadani, Bajrami, jënë të shumë. E, pa e shef se sa shumë janë, mu bo gjithë bashkë, besej do kishim qenë më të forë. Absolutisht, gjithmonë është aja thonja, zë bashku jemi më të forë. Bashkimi, forca për mëqimi. Milejm, a është më kënërsi të bësh gol, apo është më kënërsi të pasosh fix pasën e duhur për të bërë gol? Qive, një sulmusi sigurisht të ndin vetën ku të shënën gol. Lujtarit tjetër ati pasusit sigurisht të ndin edhe i kënësien një zakonisht kure jep pasën e fundit që shënën goli. Edhe në kështoj kam qenë sulmus, kam shënën mbi 100 gola për të klubi i Tunit, Mm-hmm. Po edhe kështu besoj që ndjenja e golit është më e madhe se sa të pasosh. Okej. E bukur. A të futemi pak në disa pyetje si private, Milajm. Sa fëmijë ke? Je familjar? Aldeni martuar, bashkëshorta e Valdetja, i kam dy fëmijë, Arlindi djali, 23 vjet i ka bon. Bravo. Edhe Alketa 19 vjet edhe ajo. Super. Alketa dëgjova se vesh fanelën e Kosovës, uniformën e Kosovës. Djali është i angazhuar apo ka dëshirë? Jo, Aldeni djali edhe ai e ka dasht, po nuk ka qenë ndoshta nuk është munduar. Si thojmë, nuk e ka dashë, ndoshta, si thojmë, ndjerësien, po, e me pak nuk arrien, po, duhet punë. Edhe kështu, tem pjesa tjetër, ai ndonjëherë mirët pak me futbol, përsëri largohet, e Alketa ka sakrifikue shumë dhe uroj që ajo një ditë edhe të bëhet një profesioniste. Bravo. Vetëm i mbron gjyrat e kombëtarës sa. Alketa, do na vish në emision edhe ti, bëjmë intervistë bashku. Ma jep një përgjigje ose një mendim tonë në personal që ke për Federatën e Futbollit Shqiptar Shqipërisë. Çfarë mendimi ke? Dëgjoj, kam mendim pozitiv. Pozitiv. Kam mendim, sidomos vitet e fundit është punuar mjaft. Do të thotë sidomos me ndërtimin e infrastrukturës, do të thotë që po i mundsohet futbollit shqiptar mm-hmm. në Shqipëri, edhe kështu ne besoj që kjo është njëra prej elementave kryesore që për kryetarin e federatës? Po ne besoj që mund të kemi mendime ndryshme, po ne mendoj që ka bër jashtëzakonisht punë, ndoshta vitet e mahershme. Ndoshta ka qenë pak ajo mbrendësia që nuk janë hapur në atë, si thojmë, qive ndoshta lojtarë të shumët, po tashti është interesimi madhë që talentet ose lojtarin shumë shpejt të afrojnë në kombëtare. Bukur, unë devijova prej pyetjeve private. Kalova prapë të futbolit. Do i bëjmë disa pyetje private, por kalojmë pak pe publicitet. Milajm! Kosova dhe Shqipëria edhe herët e futbolli ikën për pyetje private.
Cila është më mirë momentalisht me futbollin, vëllai? Unë s'para kam ndonjë farë njohurie shumë specifike për futbollin, por Altin, sidomos pritjet e futboll dashëve janë të mëdha. Edhe si nga Shqipëria dhe Kosova po presim që me një kohë shumë shkurtër me të vërtetë si të jemi në kampionatet evropiane si shtetet tjera, që amoll të marrë me Kroacia çdo 2 vjet, çdo 4 vjet është me një kampionat evropian botëror. Edhe kështu mendoj që ne të Shqipëria, Kosova që në vitet që po vim, që ndoshta pse mos jetë të dy shtetet në një kampionat evropian pjesëmarrëse. Bravo. Bukur shumë. Tani kalojmë pak tek privatet ku do të bëj një pyetje. Kohën e lirë çfarë bën? Kam zyren e menaxhmentit si ka pra merresh me futbollin edhe të dileve punoj me djelmosha të rinj që mendojnë ata po edhe ne që një ditë kaloj në profesionizëm. Bukur shumë. Kështu prej natyrës a flen shumë Milen? Jo, altin kam dëshirë që të zgjohem diku, ndoshta i kam diku një 7 orë gjumë, po jo më shumë. 7 orë. Okej, okay, bukur shumë. Kështu për ushqimi preferuar i juaj është pite fi mos më thuaj. Çeve për çdo njëri shqiptar sigurisht është kënaqësi edhe fia simboli që kemi edhe groshëve s'mund t'u ikim edhe kështu me radhë. Po si që jetë edhe këto italiane. Kuzhina italiane, pasta, gjëra kështu, janë të mira. Bilejm, më mirë ti jesh i pasur apo do më thonë, më mirë dashuri apo pasuri? Unë e them dashuri është një vlerë jashtëzakonisht e madhe. Dashuria pra, është vlerë madhe. Ti dosh dashuri, po si do që tjetë ku dosh duesh edhe të marrësh se nuk është vetëm dhonja dhe kështu mendoj që ajo më besoj që njeri unë e bon aqë modest dhonja e sinceritetit, dhonja e dashurijes, që fëmija po i rritu të ndje një ngroci. Familja apo karriera? Familja. Familja? Ka si gjo për mbi familjen, e vërdetat. Nuk të ikëm. Si njëri i fushës dhe i futbolit, i sportit, për ty është më mirë fusha, deti apo mali? Qive, tem fushën, malet, i kemi prekur gjatë karrierës, tashtin ndoshta pak edhe detin vitet e fundit. Edhe unë mendoj që të trijat janë të mira, po ndoshta ka qenë për mua si profesionalizëm ka qenë fusha terani që ajo fusha e gjelbër atë. Fusha e kam gjetë, ndoshta veten ato vitet e mia. Për fushës marrin apo detin kishe preferuar? Detin e kisha preferuar. Detin më mirë. Milen, ne si shqiptar shquhemi shumë si maraklit kerrëve dhe i duam makinat. Dy makina janë fakta, po tre. Sa janë makina që i preferojnë shqiptarët, ha? BMW-ja, Mercedes-ja dhe Audi-ja, po? Lamborghini, Ferrari, këto janë lux, po flasim këto në pjesën masive. Jona se kuptoj. Je për BMW, për Mercedes apo për Audi? Jo, jam një tifoz i Audis. I Audis. Unë zesha me përmend fare Audi në fakt, do të përmendoj. E po kisha përmendur unë. Në Kosovë, je i lidhur me Kosovën, shkon shpesh? Absolutisht, po sidomos 2-3 herë vizitat janë të po ka në momente si edhe ma tepër. Bilejm, edhe i pyetje, sepse jemi në fundat e, në fundin e emisionit, në minutat e fundit, do luaj në shtator Kosova me Zvicër në Prishtinë. Nëse ne do organizojmë inshallah edhe tiketa për të shkuar për ta ndjekur, apo jo? Sigurisht që do mundom. A ke përparësi ti si ish lojtari kombëtarës veteranë në këto aspekte? Dëgjoj, sigurisht që nuk u harrojnë. Dashamirë miqët që i kemi, po nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë që vjen për shkak që kapaciteti i stadionit është i vogël, edhe siç e dim ne VIP-at janë të shumtë në Kosovë. Po jo shumë edhe një pjesë aty trupit, s'bën mundar kështu si. Sa do vi pa që të ke? Nuk duhet të rri, si thojmë, duar kryq edhe të pres, po duhet absolutisht duhet t'i kontaktojmë se për ndryshe nuk mund gjenë me asna në stadion. Okej, bukur sërsh kjo, po mirisht na duhet me lujt edhe për me gjithë bileta nërta, apo jo? Edhe një ish
lejtari i komtarës zvicrane. Imagino të arshin se ku, ku ka rritur VIP-ja, sa shumë janë shumë. Kush do fitoj në shtator, Zvicra apo Kosova? Shive, edhe për këtë unë e gjithmonë si, si gjdo herë që ku kanë lujtë të dy shtete, ose që kemi pasë që amë dhe ka qenë loja micore këtu në Curi, kur është lujtë Zvicra, Kosova, edhe kësa herë mendoj që të dohem barazim, Por ndryshe në qovë se Zvicës nuk i duhet fitoria që ata vetëm e kanë siguru e kualifikimin kishen e mirë që Kosova të fitoj edhe po të fitoj të drejten që më ta kem të drejten edhe ne të shkojmë në kampionat e Europian. Tani, në qovë se fiton Kosova, kemi drejten me shku në kampionat e Europian? Po mbarët prej, si toj, mbarët prej, po, prej lojrave që i kemi... Okej, okay, futemi të ashtë të ke tifozëria, atë jeni tifozë i thjeshtë ashtë për Kosovën dhe për Zvicrën, si e shikon këtë ndeshje, kur shdo fitoj dhe sa gola do bojnë dhe kur shdo bëj gola? Ndëgjo, altin, ku t'jem, më do vëtet, ku t'shkoj në stadion të përcjellin një loj, dëshira ime është që t'shoj një loj atraktive, një loj të bukur, për sy, se tifozë ashtu është. Edhe kështu, shamoll, kam dëshirë që të shof gola. Po, kush do kush ke dëshirë, nga kush ke dëshirë të shof gola? Nga Zvicra apo nga Kosova? Nga dy anët. Kush ke dëshirë të fitosh? Po, të fitoj si tash, unë kisha pas dëshirë që ndahet baraz, në qoftë se nuk ju duhen pikët asnjë. Okej, okay, kjo ishte dëshirë. Po. Por mendimi jot se kush do fitoj është? Mendimi le të fitoj më i miri. Kush është më i miri? Po Tashti, loj pas loje në besoj që atë në ato 90 minuta do të regohet kështë është maj mirë. Kur do bëj gol prej Zvicrës? E kam fështirë. E ke fështirë? E ke fështirë. E kam fështirë. Prej Kosovës kur do bëj gol? Po vetat Muriqi, sigurisht. Muriqi do bëj, a? Po kjo lejtari tjetër që është në Gjermaninë si e ka kjo? Rashica. Miloti. Ha, Miloti. Kaluan mirë këtu? Mluan Miloti, është tashti në Turqi, në Galatasaray. Ashtu ë? Po, po. Okej, okay, bukur shumë. Atëherë presim për ta ndjekur lojën e mirëpritur që i dash Zoti. Kujt i bëjmë kërkesë vëlla? Sponsorave, sponsorave. Për tiketa. Po sigurisht. Jo më ai kryetari i federatës Ademi, Agimi, ë? Eh? Agim Ademi, apo? Mundesh po. Herë Ademi, Mr. Ademi, po shnonën në gjojtë do nëjë sigurat do bileta, po VIP vlo VIP, shkoj dhe në Jo, veç më konë stadion, në Zmeralci Veç më konë stadion? Veç më konë stadion Veç më konë stadion, vlo një cep, që aty në ele dikur Buk morim në veti Buk e do mote e djathë Mjaftushëm, edhe kryp Edhe buk e zamër Edhe zamër Buk e kryp e zamër të bardhë Jemi në minutat e fundit i dashëm i Lajmërama Kam dëshirë të të bëj pyetje rreth ditëlindjes tonë sepse është pak interesante. Domthon, edhe këtë vit ti nuk e feston ditëlindjen. Ke 3 vite që se feston ditëlindjen. Është Domthon, ti me datën 29 shkurt me datën 29 shkurt e ke ditëlindjen. Ty të bjen për ta festuar një herë në 4 vite. Ashtu. Këto 3 vite ç'a bën? Po festojmë, festojmë me 28-in edhe me të parin, do të thotë që mos i lëm mongu asnjë. Realisht? Po. Gjatë këtyre 3 viteve që nuk e ke datën tamam ditëlindjes, A përgatit torte, darke, a ja, frynë që... Absolutisht, po, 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 sigurisht, sigurisht... Me një sedet apo me një? Me të shumë të... Mjaftim me të parin, që të bojnë plus një një stenon. Si e përstën të dinin, të kur nuk e kejë atë? Po që atë bojmë, të ashtë nuk e kejmë, po mundohemi që atë të bojmë edhe 27 vjetë, por ndryshe, po t'i këthemi pak gjdo 4 vjetë, jënë të pak dikun pibje... 11 vjet. Okej, okay, po, ashtu po, ashtu vjet. Shumë mirë. Tani kur, domethënë këto 3 vite që ti feston me datën 28 ose me datën 1, e kur vjen realisht data 29 njëherë në 4 vite, e feston më fuqishëm apo njëjtë? Si dhuratat janë ndoshta më të mëdha. Më të mëdha, njëherë në 4 vite. Më të vlefshme. Ka kohë për kursime, valla. Ka kohë për kursime. I dashur Milaim Rama, faleminderit që ishe në Fortship Show, shumë respekt, Zoti t'rujt, dhe faleminderit që në ato kohëra dhe përsëri vazhdon të na bëni krenar, na keni bërë krenar dhe keni ekzistu dhe na keni përmirësu imazhin e shqiptarve. Kemi miliona çushavër që na ndjekin, na shikojnë nga gjithë bota, një mesazh mund ta japësh. Faleminderit Altin edhe një herë juve, edhe televizionit apo si them studios Fortship. Ishte knaci. Ti e më dhonë prezent këtu sonte, por ndryshe kisha dasht, mi që është fillimi vetëm i vitit ri që gjithë shqiptarëve, kudo që janë, letjet një vit i mbarë, një vit me plot dashuri,
dhe lumturi në familjet e tyre. Shumë falenderit i dashur, shumë respekt, edhe ne të falenderojmë për kohën dhe do jemi her pas here në studio së bashku. Falenderit shumë, kishim zotin Milaim, po i them zotin fund tashi. Deri tashi Milaim, tashi në fund zoti. E kam si shok, jena moshatar paka shumë edhe Milaim po i thras përsëri. Milaim Ramen ish futbollisti i parë shqiptar me skuadrën e Zvicrës dhe e falenderojmë shumë për gjithçka që ka bërë për t'i dhënë edhe skuadrës, por edhe emocioneve dhe ndjenjave shqiptare. Edhe unë po ju uroj gjithë shqiptarëve anë mban. Faleminderit të gjithëve, meqense është janar, urime për gjithë. Apo, kam edhe diçka në lidhje me postimet që shikoj her pas here edhe të politikanëve shqiptar, edhe të njerëzve të mëdhejt me detyra të mëdhaja që janë. Urimet kur i bëjnë për festat e fundvitit, për shembull, diçka që mua personalisht më pengon dhe do doja ta thoja, gjithmonë janë disa urime të paktën për këto festat fetare, ku thuhet urime Bajrami, ose urime Krishtlindja, urime Pashkat, sepse në Shqiptarët kemi një tolerancë, jemi tolerant, përmendit fjala tolerancë shumë, përmendimin tim kjo shprejhje tolerancë, tolerant, të tolerova me tolerove, është gabushme përmendimin tim, sepse i bjen si kur në Shqiptarët kemi tolerancë fetare, përmendet her pas here, Milaim, her pas here tolerancë fetare që për mua është një shprejje, një fjali e gabushme, sepse kur të themi tolerancë, do të thotë që unë po të toleroj për të besuar ty ashtu si që je, pra nuk ka nevoj më të toleru, as ti s'ka nevoj me më toleru, pra se kjo i bjen po të toleroj, eh? Nuk po të respektoj, po të toleroj, apo jo? Më mirë të zëvendësohet kjo fjala tolerancë me bashkëtesë. Ne kemi bashkëtesë fetare, bashkëtesë vllazërore dhe festat përbashkëta që i festojmë së bashku, i urojmë së bashku dhe nuk ka lidhje këtu toleranca. Apo jo? Ndoshta jam gabim përsëri, po fjalën tolerancë do ta zëvendësoja me bashkëtesë. Nuk ka nevojë me tolerun në njëri tjetrin, se s'po tolerojmë njëri tjetrin. Ne po jetojmë me njëri tjetrin, po bashkëtojmë me njëri tjetrin dhe jemi një familje, vëlla dhe motër dhe i gjak. Një gju, një kom, një flamur, e kështu me radhë. Falenderit shumë dhe njëherë, Milaim i dashur. Mos lëviz se do ta mbyllim së bashku. Deri javën tjetër nga unë dhe Milaim Rama. Mpuçë keni.